Sezoni shtatorit fillon në djeljen e rushit e ku vetë se në qytetin e bukur të Rahovecit, i cili njihet për vreshtat që u japin bukuri këtij vendi, ku ka më mirë se me pas gjithka rush. E pra pikërisht në këtë festival shënon 10 vjetori i manifestimit kulturor tradicional të festivalit të festës së vjeljes së rushit në kuadër të Heart Fest. E mu mbetët vetë se me shiu këtë rush që nuk po di ka me undë do, që po duken për mrekulli. Po filloj prej këto. Të shësasht i amel. Senator, përshëndetje dhe mbjen mirë që pranove për me u intervistu edhe me tregu pak a shumë fillimet e juja me rushen, po, me punën që e bënin bujtësi. Po, besoj që edhe pse i rien mosh, po, e din prindi. Me rush mirë mi që pas luftës, unë i ndihmoj ka pak prindrit, jam në shkollë në gjimnaz, në bas dite i ndihmoj, sa ka mundësi. Okej, okay, besoj nështë aprindit ka tregu pak a shumë se qysh keni fillu e den krejt pak a shumë historin me sa si përfaqe që to keni fillu i kemi, edhe... I kemi afërsisht 2 hektar tokë, kemi shumë variante të rushit si Black Magic, Muscat, Victoria, Michelle e shumë tjera, për verë kemi Ranac, okay. Ranch. Po për ata që nështëta nuk i din këto lojet e rushit, a më nështë paka shumë me nga tregu qka kanë dveçanta dhe qka dalojnë me zvete? Po për shembo këtu në Heart Fest kam dalu për të ekspozuar Hamburgun dhe Michelin. Okay. Ky është shumë i ombë dhe kërko shumë nga qytetarët. Po. Dhe kemi shumë rush të përsito, dalëm në treg, kemi edhe jashtetit eksportojmë rush. Po, shumë dhe të rushit. Me bujtësin kështu, e sidomos me kulturën e rushit. Po. Se e di që tash Rahovecë njihet për prodhimin e rushit, po qysh ju ban mundi juve në shta si qysh para luftës ne, që keni fillu si mu familje, marë, si familje, si familje, biznes familjor. Po, e adhërojmë shumë. Sa është punë e lopshme me punu me rush? Spritojmë shumë. So shumë e lopshme për ne, e kemi pasion me rush miremi. Që shfilon është ta ajo dita juj, do më thanë, kur vazhdojni prej kultivimet e... Po, si... Fasat ndryshme. Po, si fillim ja fillojmë të kisim, rushin, dhe me pas e kultivojmë, dhe për të vjellu rushim qohemi herët në mëngjes, është mëse miri, po, qohemi herët, dhe deka me si ditës e përfundojmë, vjellën e rushit dhe pas ta e qëmë në tregë. A mban men ndështë ati ose të ka tregu prindi që keni pas ndo një sfit gjatë viteve që nështë ju ka jeni zhgënjy për diqka? Po, pa tjetë, ndo një vite ishte ndo një reshje e shiut, kishte breshen, po nuk ka dëmtuar shumë rushin, do pjesë të rushit i ka dëmtuar, po jemi ndarë të knaqur. Kështë të ti, pas keme trashëguat punën e babit dhe keme vazhdu me rritë në shtasi përfaqen vetë pas vite. Po, po, pa tjetër. A me ndonë të ardhëmën? Pa tjetër, po.
Qysh është mu marrë me bujtësi edhe me kulturën e rushet? Po i vodhë. Me pravecit njëni për këta? Po, po, na babë e babgjysh me qatë tradit me rushë, me qëta. Mirë, njëmi qëtash kemi edhe pak përkrahje për qeverisë, po në animonë. E shpesojmë që me një muaj la ma shumë. Me sa hektar, dëmë thanë keni fillu, apo qësh keni fillu, tash sa hektar i keni? Tash i kom për momentin 2 hektar. Po, 2 hektar po, me rush. Po, rush trojezës. Po, tash është sezona e vjeljes syre, po, po. Kur ka qenë ajo sezona në është ta që është dashtë që lipë shumë për kushtem, lipë shumë punë, që danë shumë fuqi punëtore, besoj që juve kjo ju prekë është ta pak në këto vitet e fundit? Po, na gati kretë këto që i punojmë, punojmë kështët vetë familjarisht, po. Jemi mësu, du me thonë, me këtë punë edhe nuk i kemi qashë dëzorë, kur i jemi mësu, kur i keni si farë si tradite, edhe nuk përna do këtë fështirë, po kështët po duhet me punu me jetëm. Cilat nështë ta kanë qenë sfidat matë mdoja që i keni i kalu? Na kemi pas edhe kësi rushë për podrumë, për venë e raki, po. Po, këta podrumet në kanë ditiru mishkullja ta minëzirë, se qmimet qëmë të vogle jonë, si javlen me punu me kësi rush, kësi për venë e raki. Po, dhe më dhajmë vetëm kështu rush që shqitet me kilogram? Po, me kilogram, me arka, qëto. Edhe janë qmimet tashtë mira, jeni të knaqën ju si familje që merëni me këtë loj kultura? Po, i mirë sa me boni jetes. Të mirë? Po, të mirë. Mësë me shku me emigru jashtë shtetit me lonë Kosovën, pa. Parini. Qëfar lojet të rushit ki? I kemi 3-4 loje rushit. Kemi Moskati Italian, kemi Michel, kemi Victori. Ku është dalimi i tyre në shta? Pa i tash me këto sorte e treja, tash jënë të i shku dhe konsumator ma shumë për pëlqenë ma kokërd matë madhë. E tash ki për shije është Hamburgu, është shijen më të mirë e ka më të omen. Tash varet për njëri, dikush e donë kësi kokën më të malë, dikush e lipat shijen e rushit, të manë qish e ka i e një rush të omen me pas. Të ardhëmën që ka dëshiran me? Po e të ardhëmën, po e nashta me qëto e kishim vazhdu, po tash edhe këto vitet e fundit po ndikon edhe klima, kundrishu. Na me mujtë me pas me në animu qeveria ose kjo Ministri e Bujtësis, me në animu me pru këtë uj në vadës. Okay. Kemi drinin poshtë, uj ka me bëllak. Po. Me në mundësu me në i pru uj me pas me vadit. Po i nështë edhe në Evropë ishim konë me rush të partë. Edhe token e kemi, edhe klimen e kemi, po. Tona kushtë e jonë, po veç edhe shki uj po në mëngoj. Shpresoj që kanë me ndëgju këtë intervjisë dhe... Inshallah, bile sot kur ke ministri, i thamë qështu qështu që mundesh me nabo, nashtë edhe këto subvencione që për në jep, i këshim dhonë dërhekje, veç që to me napru që tu i në vadës.